Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të Channel 1, takohemi sërish në intervistën e mbrëmjes. Kam kënaqësinë të kem të ftuar deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Vangel Tavo. Mirëmbrëma, Mirëmbrëma. Do të thavë ju jeni dhe pjesë e grupit të punës, le themi, të Komitetit të Stabilizimit Asociimit Shqipëri Parlament Europian, ku më në fund sot mbas gati 2 vjetësh u arrit në një kompromis për firmosje në një rezolute të përbashkët midis palëve, grupit shqiptar dhe atij të Parlamentit Europian. Me çfarë frymë u shoqërua diskutime dy ditore të këtij komiteti të stabilizimit asociimit ku edhe u arrit? Ka dy ditë që vazhdoi, domethënë kjo mbledhje e komitetit të asociimit stabilizimit. Dje edhe sot ku ka pasur disa çështje që janë diskutuar. Është diskutuar çështja për administratën publike, çështja për sistemin e drejtësisë, për ekonomin, për bashkëpunimin rajonal dhe çështje të tjera. Kuptohet të gjithë antarët e këtij komiteti, qofshin ata të palës tonë shqiptar, deputetët e parlamentit shqiptar, qofshin eurodeputetët, kanë diskutuar me përgjegjësi maksimale për të ndihmuar në këtë situatë që jemi, që është Shqipëria, për të marrë më në fund statusin e vendit kandidat mbas rekomandimit të Komisionit Evropian për arritjen, le ta quajmë, për arritjet që Shqipëria ka pasur gjithë këtë kohë dhe për vlerësimin pozitiv të vendit tonë mbas rekomandimit të parë, pra për këtë periudhë deri diku 6 mujore. Të gjithë deputetët e këtij komiteti, sikur se theksova, kanë marrë pjesë aktive në diskutime pothuajse në të gjitha çështjet. Kuptohet, ka pasur dhe debate midis majorancës dhe opozitës, sidomos në çështjet që kishin të bënin me sistemin e drejtësisë, me zhvillimin ekonomik, me problemin e administratës publike, të reformave pra që po ndërmeren. Por ajo që ka është e rëndësishme është që në fund, si majoranca edhe opozita, gjetën gjuhën e përbashkët për të votuar një rezolut të përbashkët për herë të parë, ndodhë kjo, me konsensus, ku të gjitha palët kanë vendosur kësa radhe interesin e përbashkët, le ta quajmë, të Shqipërisë, të shqiptarëve, mbi interesat partjake që në fakt vinë ose mbarten nga problematikat ndryshme që ka shoqëruar këtë kohë politikën shqiptare. Në fakt dhe zoti Kukan e ka shprehur që ka mbetur impresionuar nga fakti që palët kanë arritur në një konsensus të tillë. Është treguar opozita aktuale pak sa më tolerante, zoti Tavo, apo është klima e atillë që palët më në fund asnjëra prej tyre nuk do guxoj le të themi të pengojë procesin. Gjatë diskutimeve nuk mund të them që ka pasur tolerancë, por në përfundim në diskutimin e rezolutës, të projekt rezolutës të më pasu bë rezolutë mbasi u votua, ka pasur me të vërtet një frym tolerance nga të gjitha palët, dhe qëllimi vetëm është pikërisht arritja e një konsensusi që me sa duket politika shqiptare kësa radhe e ka të plot konsensusin për të përfituar nga ky konsensus në mënyrë që të japim edhe opinionit ndërkombëtar, pra Parlamentit Evropian në rastin konkret, një mesazh që të gjitha palët në vendin tonë janë të gatshme për të përfituar vendi ynë statusin e vendit kandidat. Në fakt, edhe në këtë rezolut që është miratuar sot, një nga pikat kryesore, le të themi si parakusht ose prioritet që duhet të apri politikën shqiptare, ka qenë gjetja një kompromisi midis palëve, pra pozitës dhe opozitës. A do të jetë në gjendje politika shqiptare kësaj radhe, zoti Tavo, që atë konsensus që ka shprehur sot në miratimin e rezolutës ta shprehë edhe në parlament? Kemi pasur acarim kohët e fundit në parlamentin shqiptar. Disa herë opozita ka vendosur të mos jetë pranishme. Nëse do të më lejoni që të shpresh ashtu si çun jam i mësuar të shprehem, sinqerisht dhe i drejtë për drejtë, mund t'ju them që është e rëndësishme që të gjejmë kompromis për çështje të cilat na bashkojnë të gjithëve, si çështja e integrimit. Unë nuk pres, jam 17 vjet në Parlamentin Shqiptar, nuk pres ndonjëherë që
majoranța dhe opozita të kenë, do më dhëmë, të gjejnë gjune për bashkët për çdo çështje, ose të mirë kuptohen në parlament për çdo çështje. Absolutisht, kjo nuk mund të ndodhi, dhe në fund fundit prandaj është opozita. Por, në rastin konkret, vlen për të vlerësuar fakti që si majoranța dhe opozita kanë gjetur një gjutë për bashkët më në fund, dhe janë, ashtu si kurse e thashtë dhe më përpara, të interesuar të gjitha palët për t'i dhënë shqiptarve, më në fund për e përsëris, për t'i dhënë shqiptarve statusin dhe Shqipëri statusin e vendit kandidat për në bashkimin Evropian, sepse me të vërtet shqiptarët e meritojnë. Shqiptarët nuk janë thjesht geografikisht pjesë të bashkimit Evropian, pra pjesë të kontinentit Evropian të Evropës. Ne jemi, gjithë shqiptarët janë me zemër Evropian, dhe këtë e kanë demonstruar shpesher në shumë gjëra, do të thoshja unë, por edhe në sondazhet ndryshme, ku edhe vetë evropianët habiten që përqindja e shqiptarve që dëshirojnë integrimin e vendit tonë në bashkimin Evropian është më e larta se të gjitha vendet, jo të rajonit, po të bashkimit Evropian. Dhe është më e larta edhe se vendet që janë aderuar kohët e fundit në bashkimin Evropian, pra janë bashkuar komunitetit evropian. Dhe kjo është për të ardhur keq që ndërkohë shqiptarët e kanë këtë dëshirë, pra e kanë me shpirt dëshirën për të bashkuar, për të afruar me bashkimin evropian, dhe politika nuk ka arritur që të ndjeki këtë dëshirë të shqiptarëve, që në fakt politika duhet të ishte ajo, politikanët, forcat politike duhet të ishin të parët të interesuar për të qëndruar pranë dëshirës dhe për ta ndihmuar këtë dëshirë, për ta nxitur më ndryshe, ose do me thonë për të qëndruar në krah dëshirës elektoratit tyre që duan integrimin. Nëse do të shikoni gjatë gjithë këtyre viteve të fundit, sidomos ecurinë e politikës shqiptare për sa i përket çështjes së integrimit, kemi parë nga të dy forcat e mëdha politike, jo njëherë, por disa herë, krijim problematikash, disa herë edhe artificiale, dhe kjo ka qenë pengesë e integrimit, pra pengesë e marrjes së statusit të vendit kandidat, ku ne si forcë politike gjithmonë kemi bërë apel forcave politike që të gjenin gjuhën e përbashkët për ta arritur më në fund këtë gjë që në fakt e meritojmë. E meritojmë sepse është për të ardhur keq, por i theksoj që ne krahasohemi sot, ose jemi nga vendet e fundit, se s'dua të bëj krahasime, por jemi nga vendet e fundit të Ballkanit, po e quajmë kështu, që ose të Evropës që jemi jashtë komunitetit evropian. Në fakt është vlerësuar dhe roli i Lëvizjes së Listës për Integrim, ose është parë edhe një lloj roli, le të themi, i kryetarit të forcës suaj politike, i cili drejton tashmë parlamentin. Do të thënë, është munduar në shumë raste zoti Meta të qetësoj, le të themi, debatet në parlament thjesht për të cilë po këtë frymë që ju sa po thashë se tashmë e ndjejnë gjithë shqiptarët, por shqiptarët e ndjejnë duke na parë, duke na ndjekur në parlament nga nëpërmjet televizionit, por e ndjejnë dhe vetë deputetët, qofshin këta dhe të djathtë, ndryshimin në drejtimin e parlamentit nga të gjithë paraardhësit në krahasim me zotin Meta. Zoti Meta është një figurë shumë konsensuale, në përgjithësi është shumë i qetë në vendimarrje, dhe nëse e keni vënë re gjatë gjithë kësaj periudhe në drejtimin e parlamentit, nuk ka pasur asnjë problem, dhe unë jam i bindur që me këtë frymë zoti Meta do e drejtojë parlamentin shqiptar, dhe është fat i madh për këtë parlament dhe për këtë vend që kryetar i këtij kuvendi, i këtij parlamenti është Ilir Meta, i cili, si kurse theksova, ka demonstruar vazhdimisht një konsensualitet për në vendimarrje, sidomos për sa i përket çështjeve të integrimit, por jo vetëm. Zoti Meta ka qenë gjithmonë partizan i marrëveshjeve midis forcave politike dhe gjithmonë ka apeluar jo vetëm për çështjet e integrimit, që nuk diskutohet, forca jon është e lidhur drejt për së drejti me këtë çështje, por edhe për shumë çështje të tjera e kemi ndjekur, e kemi parë zotin Meta që ka qenë ai që ka ndikuar për të ulur tonet në politikën shqiptare, për të ulur palët. Dhe sot
Zoti Meta është i vlerësuar për këtë rol, jo vetëm nga opinioni shqiptar që u vlerësua në zgjedhjet e fundit LSI-a, por është i vlerësuar dhe nga ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët, cilët unë të paktën, por dhe shumë politikanë tjerë, kam pasur rastin të takohen dhe të diskutojnë lidhje me drejtimin e parlamentit, janë absolutisht të gjithë të kënaqur, nuk e them të surprizuar, sepse e prisnin këtë mënyrë, këtë formë drejtimit parlamentit nga Zoti Meta. Zotava, ju e përmendë dhe me të drejtë kemi parë edhe ne mediat kemi ndjekur që debati më i nxehtë në Komitetin e Stabilizimit Asociimit ka qenë ai për sa i përket çështjeve ekonomike, por dhe lëvizjen administrat. Gjë që është reflektuar edhe te eurodeputetët, cilët kanë kërkuar të tregohet pak sa kujdes me largimet, me ndryshimet në administrat. A duhet të tregohet vërtet e kujdesshme qeveria aktuale, pra qëndron shqetësimi i opozitës në këtë pikë? Unë nuk mund të them qëndron apo nuk qëndron shqetësimi i opozitës. Ajo çka duhet të them është që nuk mund vlerësosh një qeveri në 44 ditë, 45 ditë sot, në mos gaboj, sot është 45 ditë qeverisje, nuk mund vlerësohet për asgjë. Të paktën në të gjitha vendet e botës, por edhe në vendin tonë ka qenë traditë që qeveria lije 100 ditë dhe bëjë një bilanc i 100 ditësh të parë. Kështu që unë mendoj që është shumë shpejt për të bërë vlerësime. Jemi në fazën e konstatimeve, ku palët, njëra palë thotë ka ndodhur kështu, pala tjetër përdor kundër argumentin dhe që në fakt në këto momente nuk mund të nxjerrësh një konkluzion se cila nga palët ka të drejtë, sepse akoma nuk kemi një statistik të qartë të asaj që opozita pretendon se ka ndodhur me administratën publike. Absolutisht unë, jo unë, po dhe forca ime politike që përfaqësoj, jemi kundër lëvizjeve politike në administratë, aq më tepër nepotike, por gjithsesi duhet, po e ritheksoj, duhet që të paktën të japim kësaj qeverie kohën e nevojshme për të filluar, për ta vlerësuar edhe ne si politikanë, por për ta vlerësuar në fundit dhe njerëzit, ata që kanë votuar, por dhe ata që nuk e kanë votuar, sepse qeveria është e gjithë shqiptarëve. Një tjetër kush që vazhdon të mbetet ka qenë në 5 prioritetet që Komisioni Evropian zoti Fylle lexoi para disa ditësh, por edhe në projekt rezolutë, në rezolutën që është miratuar sot ka qenë dhe lufta ndaj korrupsionit. A do të jenë kësaj radhe, le të themi, një bashkëpunim më i bashkërenduar për sa i përket me organet e prokurorisë, organet e gjykatës, për të ndëshkuar këdo zoti Tamo që ka bërë abuzime me fondet? Edhe në këtë komitet të asociimit stabilizimit është diskutuar shumë gjatë dhe me shumë përgjegjësi nga të gjitha palët, antare pjesëmarrëse të komitetit në lidhje me këtë çështje, dhe unë mund të them që është thënë nga eurodeputetët vetë që korrupsion ka dhe në vendet e tyre. E rëndësishme është që njerëzit përgjegjësit e korrupsionit shkojnë në bankën e të akuzuarve. Gjë që në Shqipëri, unë do të them që nuk ka ndodhur kjo në mënyrë të plot ose të plotësuar. Pse e them këtë gjë? Ka pasur raste që edhe janë çuar në prokurori raste zyrtarësh ose pjesë të administratës, por mund të them që edhe më shumë duhet që majoranca që sot është në opozitë të ndikonte ose të punonte në këtë drejtim. Gjithashtu mund të them që deri tani të paktën, me sa duket nga kjo majorancë, ka një aktivitet shumë të qartë, më të gjërë dhe janë shumë, do me thënë, veprime shumë të tepër efektive përsa i përket luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Prap, du të themi që nuk është koha për të folur dhe për të nxjerrë konkluzione, sepse janë vetëm 45 ditë të kësaj qeverie dhe jemi shpejt për të thënë që kjo qeveri është e suksesshme në luftën kundër korrupsionit. Na duhet patjetër një periudhë edhe më e gjatë se 100 ditë në këtë pikë për të parë rezultate konkrete dhe për të nxjerrë konkluzione, për të ardhur me rezultate dhe me konkluzione në lidhje me këtë pikë. Vullneti i majorancës është i plot. Zero tolerancë ndaj korrupsionit, zero tolerancë ndaj gjithë zyrtarëve
që janë pjesë e këtij korrupsioni, dhe aq më tepër forca politike që unë përfaqësoj ka qenë vazhdimisht e angazhuar në këtë pikë, në këtë pjesë, kur ne kemi qenë përsëri nëse ju kujtohet kur është diskutuar në Parlamentin Shqiptar dhe është arritur që të kufizojë imuniteti i deputetëve dhe i zyrtarëve, ne kemi qenë përsëri ata që kemi marrë stafetën në këtë pikë, kemi qenë pararoj. Që ishte pavarësisht ishte një nisëm që u përshëndet edhe nga Bashkimi Evropian, nuk është solli në ndryshim. Edhe, nuk solli në ndryshim, sepse edhe periuda është, ka qenë shumë e vogël, ma momenti që ndodhi deri më sot, por ne shikojmë sot një bashkëndim më të mirë të punve midis qeverisë, majorancës, prokurorisë. Kuptohet, ka shumë nevojë akoma që të bëhen ndërhyrje edhe në shumë institucione të tjera të pavarura përsa i përket kompetencave të tyre. Kur them ndërhyrje, nuk e kam fjalën për lëvizje personash, jo, absolutisht jo. Përsa i përket kompetencave të tyre, qartësimit të kompetencave, ndoshta nuk jam i fushës, nuk jam jurist, por me sa dëgjoj nga juristët që kemi në parlament, ka nevojë të ndërhyjet edhe në kodin e procedurës penale, në kodin penale të procedurës penale, në mënyrë që edhe dënimet jenë më të qarta dhe më të prera dhe më të rënda për shkelësit e ligjit, për abuzusit, për njerëzit e korruptuar, pjesë të administratës publike. Pra, duhet një kompleks masash për të luftuar korrupsionin në vendin tonë. Duket që kjo majorancë është shumë e angazhuar për ta arritur dhe për të patur sukses në këtë pikë, sepse në fund fundit kjo majorancë erdhi në pushtet me kartën e luftës kundër korrupsionit, kundër krimit organizuar e tjera e tjera. Zotava, ju thatë për të luftuar korrupsionin duhet më shumë se 40 ditë, më shumë se 100 ditë, po për të përmirësuar sistemi shëndetësor. Ka qenë një nga kartat me cilat kjo majorancë ka ardhur pikërisht në pushtet dhe vazhdon të premtojë që do të ndryshojë sistemi shëndetësor. Çfarë është që nuk shkon në sistemin shëndetësor? Do të thonë thjesht modeli që duhet ndryshuar, duhet të ketë më shumë financime nga qeveria. Kam thënë edhe herë tjetër, në mos gaboj edhe në këtë studio, që shëndetësia padyshim që ndryshon. Kuptohet, vullneti është kryesori që duhet të ekzistojë dhe unë nuk mund të them që ka munguar. Por ajo çka është më kryesore nga çdo gjë tjetër për të ndryshuar shëndetësinë, dhe jo vetëm shëndetësinë, por dhe shumë sektorë të tjerë, është buxheti. Nuk mund të pretendohet që të ketë ndryshim në shëndetësinë shqiptare, ndryshime që të paktën ta ndjejnë njerëzit në shëndetësinë shqiptare, vetëm me urdhra, vetëm me duke bërë ministri rolin e policit, por që të pretendojmë se do të ketë ndryshim dhe është i mundur ndryshimi, pa tjetër duhet që shëndetësia, ashtu si kurse thuhet, por asnjëherë s'ka qenë, duhet konsiderohet si një sektor prioritar për majorancën, për qeverisjen. Nëse do të konsiderohet si tillë ku sektor prioritar nuk do të jetë vetëm në letra, por të jetë në buxhet, atëherë unë po ju them që pa tjetër që bëhet shëndetësia. Sepse nëse ne mendojmë që marim që SUT-n që është qendra më e madhe, qendra spitalore universitare është qendra më e madhe, e vetmja terciale, po më e madhja në vendin tonë, dhe nëse pretendojmë që me 20 milion dolar që është buxheti për medikamente, flas gjithmonë, se do të ndryshojmë gjendjen në QSUT, duke qenë se vetëm këto medikamente, më falni, ky buxhet nuk mjafton ose është, po të themi, në limitet e veta të kënaqshme vetëm për medikamentet, për kimiopreparatet, për citostatikët, pra që përdoren onkologjik. Atë si mund të pretendohet me këtë buxhet që të gjendja në QSUT të jetë ndryshe? Ka nevojë shumë për ndërhyrje në infrastrukturën spitalore. Kirurgjia, unë e kam thënë këtu, kirurgjia është vërtet në atë gjendje që ja kam thënë në qeveri, ja kam thënë në mbledhjet e qeverisë Sali Berishës, kryeministrit, i kam thënë që shëndetësia është duket sikur është Kandahar. Dhe jo një herë i kam kërkuar që të gjendet mundësia të financohet faza e dytë e kirurgjisë në QSUT. Nuk është gjendur mundësia për arsye të buxhetit, të mungesave, deficitit buxhetor. Nuk mund të them që isha apo jam dakord, por që në këtë realitet jemi. Ekzistojnë gjitha mundësitë nëse do ketë buxhet që të ndryshojë të paktën gjendja nga ana
e infrastrukturës. Kemi teknologji, po e përsëris e kam thënë prapë, dhe nuk të rikem nga kjo. Kemi teknologji diagnostikuse moderne në shëndetësinë shqiptare. Edhe në QSUT, edhe në përrethe. Ka problematik, pa dyshim që ka problematik, edhe pse është kjo teknologji moderne. Nga vjen problematika. Vlen për të diskutuar, nuk besoj se mund të diskutojmë në këtë moment, pasi besoj që koha është e kufizuar, por vlen për të diskutuar, sepse vjen, duke qënë se kemi gjithë këtë infrastruktur diagnostikuse dhe moderne, po dhe të bolshme në vëndin tonë, pse njerëzit detyrohen të shkojnë të privati. Absolutisht që duhet shumë kohë për të sqaruar, por të jeni të bindur që kjo ndodh për arsye të papërgjegjshmërisë së individëve që punojnë në ato pajisje dhe as pak për mungesë fondesh, sepse në këtë pikë ne mund themi që jemi, sikur se theksova, vendi ndoshta në Evropën juglindore ose në Ballkanin Perëndimor, siç thuhet, jemi vendi numër 1 për sa i përket pajisjeve që ne që shëndetësia shqiptare ka siguruar vitet e fundit. Kapacitetet njerëzore. Unë mund them që kemi mjek shumë të kualifikuar. Lutet e bardha janë me të vërtet për të përshëndetur dhe për të lavdëruar për punën që bëjnë. Ka mjek shumë të kualifikuar. Pra, nga njëra anë kemi probleme me infrastrukturën, pa dyshim, kemi një godinë moderne, si që është bërë urgjenca në QSUT, që dihet që është me të vërtet moderne dhe reanimacioni, kemi një munges të theksuar medikamentesh, kemi nga na tjetër një infrastruktur diagnostikuse super moderne. Pra, nga njëra anë shikojmë, ose krahasojmë, ose shikojmë brënda një tereni, brënda një sipërfaqe x mi metro katror, nuk e di sa është. Pra, kemi dy realitete. Në njërin vënd shikojmë realitet me të vërtet përëndimorë, si që është ajo godin, dhe si që është gjithë shërbimin atë godin, dhe nga na tjetër, po të shikojmë, po të shkojmë tek kirurgia, shikojmë një realitet që vërtet krahasueshëm me Kandaharin. Ka një ndryshim shumë madh. Dhe këtu, pa tjetër që duhet ndërhyet, dhe po e theksoj që çdo gjë bëhet, përveç vullnetit që unë mendoj që nuk ka munguar vullnetit se duhet pranuar. Kjo, buxheti. Nëse shëndetësia merë buxhetin e mjaftushëm, absolutisht Shqipëria i ka të gjitha mundësit për të patur një shëndetësi moderne dhe super moderne. Pa dyshim që ka nevoj plus buxhetit të bëhen dhe ndërhyrje tjera regulatore në marrëdhëniet midis shëndetësisë publike dhe asaj private, cilët unë gjithmoni kam parë dhe duhem parë si partner dhe si plotësus të njëra tjetërës, apo të siguracionit shëndetësor publik dhe siguracioneve private që normalisht duhet që të ndërhyet në ligj për t'i lejuar, për të futur dhe siguracionet private në sistemin tonë shëndetësor, sepse vetëm atëre mund të themi që kemi një sistem shëndetësor modern, bashkohor, të krahasuar me vendet tjera të rajonit dhe të botës. Buxheti për vitin 2014 ende nuk është bërë shëndetësor, sepse do të pritet fundi i muajit nëntor, të paktën siç ka deklaruar qeveria, për të bërë edhe auditimin nga kompania ndërkombëtare. Mendoj se në dhjetor do të jetë. Po, pra nëse buxheti për shëndetësinë do të lihet ose do ketë ndonjë ndryshim të madh zyrtar, do të thotë që s'është se pritet ndonjë ndryshim madh në shëndetësi. Pra do të kërkoni ju kur diskutohet buxheti pikërisht për shëndetësinë, komisionin e shëndetësisë, shtimin e tij. Unë komisionin e shëndetësisë kam kërkuar çdo vit shtim buxheti, edhe kur kam qenë deputet i thjesht, nuk kam pasur rastin ta kërkoj do me thënë shtimin e buxhetit vetëm kur isha në mazhorancë. Po, së ndë njërë ndërë që në momenti që e në mazhorancë në 2005-ën, e kam kërkuar dhe kur isha në opozit nga 2005-a dhe në 2011-ën që unë jam bashkuar Lëvizje Socialiste për integrime mazhorancës atëshme. Kam pasur rastin të kërkoj dhe si ministrë shëndetësie, por nëse më lejoni që të bëjë dhe një shaka, do me thënë, kam pyetur a i ndjan Shkëlqim Cani, ministri aktual i financave Ridvan Botës, kam pyetur një nga antarët e kabinetit aktual qeveritar dhe gjithë qeshën, sepse e din që çdo ministër finance është shumë dorë shtrënguar
në lëshimin e buxhetit ndaj institucioneve të ndryshme, përjedhoi edhe ndaj shtetit. Kjo varet nga prioriteti që ka një qeveri, që ose qeveria vendosë. Varet e para nga prioriteti, por unë gjithmonë kam thënë që ministri i financave, cili do qoftë ai, nuk e kupton dhe nuk mund ta kuptoj nëse nuk i jepet me të vërtet sektorit shëndetësor një prioritet, do me thënë mbi çdo sektor tjetër, dhe për momentin unë them që shëndetësia dhe arsimi janë dy sektor në cilat duhet dhënë shumë prioritet. Nëse, me që më pyetët, nëse nuk do të ndryshoj buxheti për vitin 2014, atëherë po ju them që unë më vjen keq, jam mjek, kam qenë ministër shëndetësie, jam shumë pesimist për të patur një ndryshim në sistemin shëndetësor, në sistemin spitalor, më tepër se parsori mund të them që është një struktur tashmë e konsoliduar, ka dhe atje vend për ndërhyrje, por sistemi parsor me të vërtet është një sistem që mund të them që ecën me këmbët e veta. Por sistemi spitalor vuan shumë, ka problematikë shumë të madhe, kërkohet pa dyshim shumë ndërhyrje, por po e ritheksoj, ndërhyrja kryesore pritet nga qeveria, nga Ministria e Financave, nga buxheti. Pa buxhet nuk do ketë në një ndryshim të paktën që qytetarët shqiptarë ta ndjejnë në sistemin shëndetësor. Po ju them, edhe në kohën time ka ndodhur, duhet ta pranojmë, ka pas mungesë për serume her pas here. Kjo për neglizhencë, pjesë më të madhe të kohës për neglizhencë të njerëzve që punonin në QSOUT, dhe unë detyrohesha si ministër shkoja dhe në magazin kishte serume ndërkohë që nëpër pavione nuk ka pasur. Atëre, sot, ndoshta sot shprehem gabimisht mund të ketë, por mbasi unë ika nga ministri i shëndetësisë për një periudhë të gjatë, në spitale nuk ka pas serume, nuk ka pas shiringa, nuk ka pas doreza, dhe nuk mendoj se duhet buxhet për serume, për doreza, për shiringa, pra gjithmonë kam thënë dhe po vazhdoj të theksoj, me këtë buxhet, nëse do të sigurohen medikamentet bazë të shportës, mendoj që mund të përdor fjallën populore, mund të kolandriset në çdo spital i vëndit ton, por jo të shikojmë në ndryshim që të ndjejnë shqiptarët, të ndjejnë njerëzit që përballen me sistemin ton shëndetësor. Po thoni që mund të ketë pas abuzime gjatë kësaj periudhe, zotë Tava? Abuzime, unë nuk i përjashtoj, por nuk mund të akuzoj njeri pa patur fakte, dhe aq më tepër që janë organet tjera kompetente të cilat duhet të merren gjatë kësaj periudhe, edhe më vonë nëse ka pasur diçka, ashtu sikur se ministri pasardhës mbas meje zoti Kosova doli i bëri një deklaratë publike vetëm politike, vetëm elektorale, dhe kur unë thash po ke fakte çojmë prokurori, po ju siguroj që nuk ka shkuar gjatë kësaj sigur, po s'kishte çfarë të çonte në prokurori sepse e ka përdorur një deklaratë thjesht për sensibilizim, thjesht për opinion, thjesht për politik. E lëshoj një deklarat dhe kur unë dola në televizion, thash po, pa tjetër, ta qojmë prokurori, se prokuroria është organi. Prandaj dhe unë nuk mund të them, nuk mund të akuzoj njëri, nëse do të kisha diçka do të thoshja me knajsi, sepse është kundështari im politik dhe është normale që ta them, por nuk mund të konstatoj diçka sepse nuk jam pjesë, nuk jam sot unë ministër shëndetësie që dalë të them dhe jo se gjithë kësaj periude që unë nuk kam qënë dhe erda përsi gjitha 1, 2, 3, 4. Me gjitha të jam i bindur që auditi i Ministrisë së Shëndetësisë, i drejtuar nga ministri aktual, do të bëj analizën e punës të pararësit ti për të gjetur të paktën nëse do të ketë shkeli ose jo, dhe sidomos auditi është i detyruar të bëj dhe kontrolli i lartë i shtetit për të konstatuar ose jo shkelje në menaxhimin e buxhetit të shtetit. Zotava, unë falenderoj shumë që ishit sot në studion e Çellan dhe uroj punë të mbarë në Parlamentin Shqiptar edhe gjatë diskutimit për buxhetin e shëndetësisë, sepse prandaj bëra pyetjen, ndodhi jo rrallë që në momentin kur në rastin tuaj ish ministri i shëndetësisë kalonin krahun e maxhorancës, nuk bëjnë të gjithë kritika, domethënë për qeverinë pjesë e cilës ata janë. Jo, unë ju falenderoj për ftesën, por t'jeni të bindur që do të jem shumë i hapur, shumë transparent dhe do të kritikoj këdo që të paktën për sistemin shëndetësor cilin e provova vetë edhe në rolin e ministrit të shëndetësisë, një sistem i cili realisht për mua sot është shumë i ndjeshëm, si mjek po e po, por edhe si ish ministër, është shumë i ndjeshëm dhe normalisht nuk mund të toleroj njëri që të abuzoj me sistemin shëndetësor, kështu që do të kemi raste edhe herë tjetër në këtë studio të diskutojmë.
Faleminderit. Edhe unë falenderoj. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, ishim me deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Zotin Vangjel Tava, nga natën e mirë do të shihemi sërish nesër.